Prej rreth 2 muajsh treguishit blerjes së pasurive të patundshme është bllokuar. Shkak është bërë propozimi i majorancës për të hapur një fushatë të radhës së rivlerësimi me një normë tatimore 3%. Njerëzit kanë ndaluar të blejnë dhe të shesin. Në, si operator mund t'ju tregoj kontrata të cilat janë pending vetëm për një arsye të vetme. Njerëzit po presin rivlerësimin. Mbas këtij lajmi kaluan gati 2 muaj, nuk kemi asnjë të re dhe kjo në fakt ka bllokuar tregun, do thosha, sepse të gjithë janë në pritje të rivlerësimit, të gjithë duan të paguajnë 3% në vend të 15%. Agentët e tregut i bëjnë apel majorancës që të marrë një vendim në mënyrë që tregu të rikthehet normalitetit. Unë do të bëj një thirrje të gjithë qytetarëve që të vazhdojnë procesin, sepse nuk besoj se do të ketë një rivlerësim të paktën për momentin. Nëse do jetë, do ishte një çlirim për gjithë ne. Duhet patjetër të jepet një lloj drejtimi, le të themi që kjo iniciativë, nëse do të marrë një drejtim pozitiv, ta marrë sa më shpejt dhe për ne do të ishte rasti më i mirë, jo për ne, por edhe për gjithë ata që duan ta ndërmarrin këtë hap dhe ta sjellin pronën e tyre në vlerën reale të tregut. Por nga ana tjetër, në qoftë se nuk do ndërmerret kjo iniciativë, të paktën të thuhet që tregu të veprojë siç vepron normalisht dhe të zhbllokohet ky ngërç që është krijuar për shkak të këtij lajmi. Por a është vetëm fushata e rivlerësimit ajo që ka bllokuar tregun e pronave në vend? Unë them që nuk ka stopim, them ka një zhvillim tjetër, ajo që quhet zhvillimi i çmimit. Çmimi tani është stabilizuar, pra nuk mund të themi që kemi ngritje të skaçshme 15-17 në gjithë teritorin e Tiranës dhe mbi 20-25 në disa zonat ndryshme. Nuk mendoj që ka ardhur një lloj ngopje, sepse pronat e duhura në zonën, në vendin e duhur dhe me çmimin e duhur shiten në një kohë shumë të shkurtër. Mund të themi që krahasuar midis Tiranës dhe zonës së Bregdetit, nëse do të bëhet fjala për investime në pasuri të paluajtshme, shikohet një lloj interesi më shumë drejt atyre zonave për shkak edhe të fluksit të turistëve vitin e kaluar. Të gjitha gjasat janë që nisma e deputetes Blerina Gjulameti për një tatim 3% mund të shtyhet në sesionin e ardhshëm parlamentar. Fushatat e rivlerësimit po edukojnë qytetarët me idenë se njëherë në 2 vite do të ketë një amnisti për tatimin e pronave. Kjo është një zgjidhje e përkohshme, ndërkohë që qeveria po refuzon të jap një zgjidhje të përhershme këtij tregu, që është ofrimi i një norme tatimore më të ulët për pronat.